La qeveria së ndaj herale, si po e shpërjetoni këtë paskim? Po e presim me shumë këtanësi edhe shpresoj që nesër kena me dhënë një paraqitje shumë të mirë në fush, po pësa është të mos me sënua një rezultat të mirë për ekipin tonë. Po luni titullare, ndonë si mosh të re në cilën të mbrojtjes, e vështirësi të përshtatë në skuadrën? Në këtë nivel është vështirësi të përshtatësh me ekipin, sepse është niveli shumë i lartë, duhet më pranu edhe ka disnivel ekipi, por mbështetja vajzave, mbështetja stafit ka të qurë shumë nëllët edhe në bësej që më ka bo që mu ambientu shumë mirë me rolin edhe me vajzat. Emocionet e luash për balës të mu se më të mirë të Europës? Ashtë shumë emocion edhe ashtë gjo shumë pozitive të lush me ato lojtarë që unë mund t'i kemë po në televizor edhe të shem ku nërë tyne edhe mënoj që mund t'i kemë po më të mirë në tamë në këto neshje. Ndonë që një moshë e redë 19 vjeçare, keni 6 vite që një pjesë e Vllaznisë, po rritëni tek Vllaznia, si është bashkëpunimi me stafin teknik? Bashkëpunimi me stafin ka kanë gjithmonë i mirë, kam pas gjithmonë mbështetjen e tyre si në ekipin kombëtar të moshave, ashtu edhe në ekipin e parë, po ashtu edhe në kampionatin shqiptar dhe tash në Champions League. Një progres ky i Gjergjit që edhe të shpresosh për suksese të mëtejshme. Po normal, përderisa unë jam rritë të Vllaznia, mendoj që këtu kam me vazhdu të ankohen dhe nuk kam synim për asnjë ekip tjetër. Çfarë presim nesër ndaj Realit? Një Vllazni ndoshta më të fortë? Presim një Vllazni më kompakte, një Vllazni më të bashkuame dhe me lutje me të na forcat për me marrë një rezultat mirë dhe një paraqitje sa më të denjë për ne. Vllaznia në fakt ka bërë më të mirë në saj në këtë ndeshje, por po presim atë golin e parë në fazën e grupeve. Pse jo dhe edhe ndonjë Brazil të mundshëm? Mund të arrihet kjo të hetën për Ballarit? Po besoj që mund të arrihet nëse luajmë bashkuame dhe jena bashkë, mund të arrihet gjithçka. Faleminderit.